Selam aleykum, thot. Nëse sprovojmë me bela, çfarë duhet të bëjmë? Allah mos na sprovoft me bela. Por Allah do të xhelar thot na juve do të sprovojmë. Por me çka do të na sprovojë se Zot? Sprovat janë të lloj-llojshme. Na do të sprovojmë juve me skamje, me fukarallok. Por do të sprovojmë edhe me pasuri. Do të sprovojmë edhe me smuje. Por do të sprovojmë edhe me vdekje. E çka duhet të bëjmë? Allah thot vë beshëri sabrin, përgëzoj sabrlit, përgëzoj durimtarët. I dha esabet hun musibet hun kalu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kur ti godet ato do një bela, do një fatkeqësi, do një musibet, ato nuk hapiten. Se shpesh herë muslimoni, kur së provohet, do një herë e haron Allahun dhul gjelani. A, be, që kam gjetë muve, se ka gjetë për kambe. Ti se di be se që kam ka ndodhë muve, që ka të ka ndodhë, ka dale pak. E hup njëri vedin, e hup njëri haron se është musliman para prakisht. Atëre çka duhesh me bë? Allahu dhe xhelat ka mëson Kur'an. Kur t'ju godet juve dhe një musibet, nuk duhesh me shkul flokt. As nuk duhesh me shkoç teshat e tua. As nuk duhesh me ramurit me krije. Se nëse prapë duhesh me jetu, duhesh me pajtu me saktimin e Zotit. Thuaj inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kretë jemi të Allahit. Edhe në ditë për ditëve të Allahit kena me shku. Nëse të ka ndodhë mu, ajo ma e randa. Sprovon Allahu me vlat. Ta merë Allah e vlat. Po ta merë, që kemi voti? Shemu, kjo si sprov, ma e rond. Po kur ka ardhë një osë të ka vetë ti e. Po dhe ti kur kjo osë të ka vetë. Që ashtu edhe kur shkem leve nuk na vetë. E atër e qka? Nëse vinë sprova dhe belaja, ta lusim Allah në dërgjelar fillimisht, mos në sprovoj, o Allah, mos në qo belaja. Mos në qo sprova. Sepse çdo sprov qka vjen, vjen pre asaj qka ne e kemi meritu pre dorëve tona. Ta është po ndodhë sprova, po ndodhin belat, mos dalpitemës. E shifni Serbinë, e shifni Bosnën. Atje ka tash për momentin sikletat të mëdha. Për momentin atje ka fshatra të cilët janë zhduk. Atje ka domethënë sende të cilët ndoshta unë vetë sikun po, por sipas asaj që ka imi ti po na probleme edhe për internet. Valla shumë rënda situata. Atë edhe kjo është një sprovë prej sprovave. Po pse valli i ka çuar Allah këtë sprovë? Ti sprovon njerëzit ta shohin tash çka kanë me bëu, çka s'kan me bëu. E ta që në prapë nuk përdu me thonë se mire ka nëse keqë. Jo, zban me thonë ashtu. Por prej sendeve që ka po ashtu në sot, a ishen Bosna, po nuk ishen Bosna, do gjem tri, si kur ju. Ma shkollës janë rëni dikush me saf, edhe dikush ka dal imam. Ama imam me talje, me hajgare. Edhe ato për mas janë lidhen, kishe menje, edhe ki pokno në alhamdulillah, një rabbi larimin, edhe atu keshë. Ato Allah e këber ki ben seza e qeti pi për mas, ja rasë shkel. Do më thënë talje me namaz, që këtë punë se kun pa dhe këtë e pash. E ato qka e bëshin këtë talje, nuk ishin prej feve tjera, po ishin musliman qka e lezëshin elhamdurillajnë, e thëshin të ekbirin, i thëshin këto, por e bëshin këtë me talje. Kush talët me një harf të Allahin, kur anë, a i del pi feje, a i është qafir. Tash këto njerëzi jenë ignoranta, këto njerëzi jenë të padiqëm, këto njerëzi jenë do më thënën me gjehël të matë, ose do më thënën nuk e din se qka është talja me fe, ose do më thënë qash mo janë mlu me gjunahe, edhe mo zemra nuk shef, siri nuk e ty pasi qka janë duke bo. Po këtë rast, themi, na duhet të lusim Allahun dhul gjelal, që fillimisht Allahun mos në sprovan, por edhe nëse vinë të sprova, duhet të bëjmë sabër edhe të pajtohemi me caktimin Allahut subhanu wa ta'ala.